Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. 6 veprat që duhet i bëjmë në ditën e Xuma. Të bëjmë dua dhe të kërkojmë falje të Allahu i lartësuar sa më tepër, se në ditën e Xuma është një moment kur Allahu i pranon lutjet dhe pendimet. Të dërgojmë selam dhe salavate për të dërguarin, paqja dhe lavdërimet e Zotit qofshin mbi të, sa më tepër. Të pastrohemi, parfumosemi dhe të veshim rrobat më të mira. Të lexojmë surën El Kef sipas hadithit. Kush e lexon surën El Kef në ditën e Xuma, do të ndriçohet me nur, me dritë, çdo vepër që e ka bërë mes dy xumave. Transmetojnë Nesaiu dhe Hakimi. Të shkojmë sa më herët në xhami për të prezantuar në faljen e xumas. Pasi ta falim farzin e xumas, le t'i falim edhe 4 rekate sunet të xumas. Sipas hadithit, kur të falni farzin pas xumas, falni 4 rekate sunet të xumas. Transmeton Muslimi. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.